8. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Po merre, Ardit. Ata çka përgjigjen ata ka logjik, po edhe ky s'ka fol shumë gabim. Kush? Toni. Për? Traditat. Ato rreziki. Toni më duket thoshte që do e vazhdonte këtë lloj tradite, mos gabohem. Po, më se më përpara, shembull, vetëm fakti që s'ka pas pasuri femra, është mbajt nga burri, e para, e dyta, çështja e mentalitetit se një femër që ndahet nuk shkon dot burrë tjetër edhe s'e pranon familja, e këta dy fakte e kanë bërë femrën të jetë e skllavëruar te familja e burrit. Të jetë e detyruar të bëjë shumë gjëra që edhe s'ka dashtë të bëjë. Edhe sot e kësaj dite, psikologjikisht femrat e kanë vërejtë. Kur s'ka shumë pasuri shembull nga baba, edhe janë te burri, edhe punojnë një punë të thjeshtë, ndërkohë që burri bën shumë gjëra tjera dhe i mban financiarisht, materialisht. Kur kanë probleme ndonjëherë psikologjikisht i pranojnë ata probleme, se thotë ku do shkoj unë, si do mbahem unë, se s'kam ku shkoj. Po s'lajshin me fol, krejt folshin s'u niki sa. Po, pra secili me thënë mendimin me mbërtit. U nal bateria. Vllavi madh, bateria low, low. Ludovic, të lutem kontrolloje mikrofonin. Bateria është në low. Duhen bateria të reja, vllavi madh. O, fëmijëve të mi do ju ndaj gjithëve gjys për gjys, pastaj vetë do e din ata si do Po ndihmojnë ti alo njëri tjetrin. vetë je fëmijë. Unë vetë jam. Apo të jem gjyshe, multimilionere, se di pse mendoj jo fëmijëve të mi, se fëmijët e mi do jem bo 60 vjeç, direkt ve nipërve dhe mbesave. So mirë se lazdrohen. Ose do ja vej kushtin, po ja rritët këta gjëra në jetë, atëherë do keni drejt ta thithni pasurinë. Në mos. Në mos do shkojnë me në një shoqatë humanitare. O, shumë detaje. Po mo mo budall, Po budall. vlla, për me të pushu koma kësaj, që të tu. Ik, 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 ik. Që të tu. Jo mos i ko kompterona Ej, kjo. ej! Që të tu. Idiot. Mashtrus, rrenc. Ti hine në ujë. Për çfarë i Po gënjen, shkon me të tjerë, ka pak më na bën dallavere, po ja gjej unë. O, ata, unë i kam grupën tërë. Jam të ikë të grupa jam, tash, të grupa me Hygin, Londrin edhe Klodin. Që, që. E kena bo bashkëpunimin. Ja, kena lonë ushtrimin. Jo, unë më mëngjes kam ushtru. Preke ti? Unë tash më janë nisë më ushtru. Nice. Dukesh ose na i Alo, kape si me ki prek fuqi nice. këmbët. Shmirila. Ej, e ku me gjetë unë ato me shënu emrat? Du me Sa mirë kesh të fletë erdha ai Majmuni, Edi, Përse i the mashtrus? Edi, pse o vetë? Mashtrusi thot o mashtrus, se o vetë mashtrus. Ja ti. Jo, këtu besoj se ka ndonjë fakt, përderisa thotë që je mashtrus. O, e di pse Veç ka ai sa O, mashtrus. ti kthe, bre. A, veç ai sa o mashtrus, i thot diku jo mashtrus. Pra, tash. Se gjykatësi kur i thot hajdutit je Hajde, ulu, hajdut edhe gjykatësi është hajdut. Ulu. Ardit, Kur ka të lutem fakte. kontrolloje mikrofonin. S'është normal. Pala, bre. Unë e kesh rahat me ti, më. O lab, qo, se fshi dhe gjyshe vetë. Që labi? Qa ti? O, carje, o, ti me këto, e ke kry pikun. Do të më, o, le gjë, daj zemrë. O, o, ku, Mu mas pak, mas pak të duhet me ma thonë që ato. O, ku, bre. Kur jam unë e vetë, unë nuk foli. Nuk foli, As O, nuk the sorry, përgjigje, kështu që lirisht edhe mos me majt mikrofonin s'kan qa me një. Unë e foli veç aty ku duhet. Po, dhe. Nuk llomi çdo ditën bam bum bam bum Edhe bam bum. këtira duhet me alon ekstra do pika, sa bre. pak ma i vjetër. O, car është, be. Po qyre, për ndarjen e Kosovës, për të gjërat të ndarjes familjare, mos flasim për kanune. Flasim në dy gjëra, flet si për kanunit edhe si pas ligjit. Për këto, unë jam pak i më shumë, edhe besoj që nuk di ma mirë se krejt, po di diçka. Po mirë, ligji është muhabet tjetër, ne flisim sipas moralit, si është mirë. A dita erdha ta prisha verin orën tokët. Jo, bre, bre, t'ka. Ta dyja, ta dy, shejtanat. Jo, ty dash kam duket se kur i erdha unë që parë tha... Valla s'jam rahat për të kja, fol. unë s'kisha folë, se këtë tha kam qef ta qetë edhe s'kisha. Zakonisht kur vinë që piku nuk foli. Se këto e kom pikën e qetësimit. Çfarë pike? Ah, këtu. A mo Alba, Alba, ti po për me. A mush ma një herë me pushu me shujt? Jo. Ja, s'mund. Për Është hatër, ka. Aty njerëzve se shënon në pak ma kontrat, vjetër. por sho, Po, kontrat du t'i jap shënon energji folni. juve, prandaj flas. Po, ti në ta more, ti, ti, i, i, Fol, i, të Alba. na more energjin, jo të Ashtu, na... ashtu, ashtu shkon. Po edhe po energjia. ndjej shumë energji të fortë. Ashtu që po shkon. marr. A, a, po, a, po, Shkon, shkon, qysh nuk shkon. Lodhe, truni lodhe. na ki lodhë energjinë e Njeri, shpirtit. njeri duhet me fol pak e sakt. Sakt. E kjo po fol shumë, edhe sakt, apo shumë Jo, atë me jo të- konkretisht për këta. Në përgjithësi, të gjithë na duhet me fol tamam e sakt. Ah, mundemi me bo sende tjera interesant, po ma pak me fol, ma mirë. Ah, Di ti- debatet vetë që di në diçka ti- tjetër. Ti gjithmonë Zgjidhje. thua, duhet bëjmë gjëra interesante, asgjë s'na ke tregu deri më sot. Pse parashtrohet pyetja, duhet me e pas brumin për me u bo pyetja e mirë. Ah, pse Ludoja, Labi dhe unë si jemi brumi i Ama, prit mirë? pak, Prit pak. pse i merr gjanat Na personale? ofendove tani. Pse i merr senet personale? Në cilin shekull jeton ti shpirt? Shekulli Ti në 100. i takon gajlën se je shumë e mirë, Unë po kam me marrë këto, nga ardhmja, me prandaj këto, di ka shumë. a, nga ardhmja, dhe nami nga ardhmja. Kot su afrova unë me Ludën, Jo, ndoshta jo, kemi jo, diçka jo, në të ardhmen jo, në një projekt, jo, në një jo, gjë dhe tani u jo, afrova Jo, këtu. shpirt jam. E, Edhe shë unë, edhe unë jam shumë me principe, Flamur po në italian, jetën apo reale duhet kozmetika? Me qenë neutral, se jetë vetë jetë. O di ti, ti sa po the nuk ka ekziston brumi A- mjaftueshëm a- për bë a- a gjëra di ti shqip? interesante. Për sen interesante, e Ti edhe kisha... Ludo Ba na malla ka mos i ofendove. unë ti lo një Nuk thash dy emna. A di ti qese shqip? Jo. mbrapa derës, më thënë tesha që Ka qef vet. Edhe unë veç erdha dhe e parë se to ka qef qetësi. Pse ti fol? Po se dija. Unë ju pash duke fol ju të dyve. Fol ke Ludoja dhe unë i thash mos fol se nuk e kom mikrofonin. Që mos me dhon Po ja, ndoshta përgjigje unë e se pash mikrofonin Ludon, e kisha lo qejf fol larg, me Ludon, ti kur a di e pse lëshoj s'po ikën pram tani përsisht s'na këtë lesh rahat? fenin e flokëve për mu nxe se i pengon mikrofonit. E lo atje dhe e di do me thonë, që unë tash logjikisht njeri duhet me menu, për derisa e kom lëshum ato. A, mikrofonin se maja afër se pengon mikrofon feni. Feni, e, mikrofonin e lo ma larg që mos me pas problem, në ndërkohë unë e di që nuk, nuk guxoj me fol. Edhe feni e qetëson. Zemrën. Zhurma të tepërt.